Hetrisht, drejtori i policisë së shtetit në zi, Muhammed Rumbullaku humb njeriu në shtrenjt. Babai i Muhammed Rumbullakut është ndar nga jeta, ndonse drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit nuk ka reaguar në lidhje me lajmin e trisht, mësohet se jati i tij, Liman Rumbullaku, ndroi jetën në moshën 82 vjeç. Sa kaq, nuk dihet me saktësi shkaku i vdekjes.